Gatuar të butë dhe të ëmbël e paketuar në lëkurën e saj të verdhë, banania është një nga frutat më të mrekullueshme dhe më të gjendshme gjatë gjithë vitit. Bananet rriten deri në 10 metra lartësi dhe i përkasin familjes së lilit dhe orkides. Ky frut kremoz, i ëmbël dhe i pasur, është një nga më të preferuarit të gjithë grup moshave, nga bebet deri tek të moshuarit. But don't forget one for mama. Baba banana, my name is banana. Baba banana. Benefitet e bananes: ofron mbrojtje për sistemin kardiovaskular nga fibrat dhe kaliumi. Bananet janë shumë të pasura me kalium, një mineral ky nga më të rëndësishmit për të mbajtur presionin e gjakut në nivele optimale dhe për mbarvajtjen e funksionimit të zemrës. Duke qenë se përmban rreth 460 megagram kalium, një banane në ditë mund të parandalojë hipertensionin dhe të mbrojë në këtë mënyrë nga arterioskleroza. But don't forget one for mama. Baba banana, my name is... Bananet njihen që herët për vetinë e tyre për të ulur aciditetin e stomakut dhe si rezultat mbron kundër ulcerës dhe dëmeve që ajo shkakton. Në një studim, një përzierje e qumshtit me banane ul në mënyrë të konsiderueshme aciditetin e stomakut. Në një tjetër studim në Kafsh, shkencëtarët vure se banane e freskët e mbronte stomakun nga plagët. Banania luan rolin e saj mbrojtës në dy mënyra. Së pari, disa substanca që ndodhen te bananet ndihmojnë në aktivizimin e disa qelizave që përbëjnë stresën e jashtme të stomakut, atë që vjen në kontakt me ushqimin, e cila prodhon dhe mukozën që ruan stomakun nga aciditeti. Së dyti, disa përbërës të tjerë ndihmojnë në eliminimin e disa baktereve në stomak, të cilët janë akuzuar si kryesor për shkaktimin e ulcerës së stomakut. Bananet mund të na plotësojnë mangësitë në kalium, një nga elektrolitet më të rëndësishëm, i cili ndihmon në rregullimin e funksionimit të zemrës dhe në balancën e lëngjeve në trup. Gjithashtu, bananet përmbajnë pektin, një lloj fibre e tretshme e cila ndihmon shumë në normalizimin e aparatit tretës dhe lehtëson konstipacionin. Ëmbëlsia dhe përmbajtja në sheqer e bananeve varion në saj të pjekjes së tyre. Kur ato janë më pak të pjekura në ngjyrë gati jeshile, ka një indeks glicemik më të ulët. Kjo i bën bananet një nga frutat më të rekomandueshme në të kundërt të famës që ato kanë. Forconi kockat me banane. Po, është e vërtet. Nëse vendosni bananet rregullisht në menun tuaj, atëherë ndihmoni në absorbimin e kalciumit, elementit më të rëndësishëm në ndërtimin e kockave tona. Bananet përmbajnë një prebiotik i cili ushqen bakteret miqësore të kolonit. Këto baktere prodhojnë vitamina dhe enzima, të cilat ndihmojnë shumë aftësitë tona për të absorbuar nutrient shumë të rëndësishëm, siç është edhe kalciumi. Bananet jeshile përmbajnë acide lyrore të shkurtra, të cilët janë më të preferuarit për qelizat që përbëjnë stresën e parë të zorrës. Këto qeliza ushqejnë mirë, ato janë shumë të afta për të absorbuar kalciumin dhe nutrientë të tjerë të vlefshëm. Një banane të vogël mund ta konsumojmë edhe për ditë, duke e kombinuar atë me 2-3 fruta të tjerë të llojeve dhe ngjyrave të ndryshme. Banania mund të përfshihet në ëmbëlsira, në kos me fruta dhe pak mjalt, si dhe në lëngje të freskët.